së bashku me qytetarët e Beratit, me qytetarinë beratase, ja kanë dalë të vrasin frikën, të ringrenë kurajën qytetare. Si mendoni ju, profesor? Pjesëmarrja në Berat ishte nën mesataren kombëtare e cila kapi më pak se 15%. Se janë fort zymta ato që na shohin sytë për ditë. Që do të thotë që edhe në Berat, socialistët janë vetëdijsuar 31% e familjeve shqiptare. Nuk mbyllin dot muajin. Rëngjethse apo jo? Të rëngjeth. Mjerimi ekonomik i shqiptarve, varfria, papunësia, janë veprat e vërteta të një qeverie që nuk ka ardhur me votën e qytetarve. Migjeni ka thënë, ka fshat që s'ka përdihet ashtër vëlla mirimi. Se të shikosh dritat e fikurat të Universitetit Berat. E pra cila është rrugdalja? Ne do të vazhdojmë me një ndërthurje të aksionit opozitarë, me vazhdimin e qëndresës opozitare, denoncimit, protestave, por edhe me shpalosjen e alternativës tonë, e planit tonë për të ndryshuar vendin. Ti shetë e shkatë tjerët se vënëre.